ndërkohë përveç sallës, përveç kuzhinës edhe dhomave, shohim pak edhe sallën e studimit apo ku studentët do kenë mundësi që edhe të kryejnë detyrat e tyre për sallën kompjuterike. Po. Një nga kërkesat kryesore që kanë patur studentët ndër vite ka qenë që dhomën ta ndajnë vetëm me një student, brenda dhomës kishin nyjen sanitare. Kërkesa e dytë ka qenë një sallë studimi me kushte bashkohore. Dhe në këtë konvikte, apo në të gjitha konviktet që ne jemi në proces rekonstruksioni apo në përfundim, ne kemi realizuar të gjitha këto kërkesat studentve. Tu ka një sallë studimi në katin e parë, që ka një kapacitet shumë të lartë për 300 studentët që janë në këtë konvikt, dhe rrisia apo e reja e këti konvikti është edhe salla kompjuterave. Është një sallë kompjuterës me mbi 20 kompjutera, ku studenti mund të bëj një detyr, mund të realizoj një, ose mund të navigoj në internet për qoftë për interesat të shkollës apo për edhe për interesat e veta personale, nuk ka orar. Është një sallë, janë të dyja sallat që qëndrojnë 24 orë hapur, dhe çdo student është i lirë që zbresi edhe të kryej çdo nevojë apo kërkesë që ka. Kjo është salla e kompjuterëve. Është me kushte bashkohore. Në dispozicion sa kompjuter janë në total? Janë 25 kompjutera.